Shpesh m'del për asyve momenti kur Bacirifat kthehet në prehkaz me zvorëve ende të freskëta. Me ples në kokë dhe mustaqet e tij të bardha, në atecje titanike, ai barte mbi supet e tij si kreshtat e maleve tona, krejt dhimbjen ton historike, por edhe krenarin ton më të lartë. I kishte humbur 55 antar të familjes. Prej tyre gruan dhe 4 fëmijët e tij, prindët e tij, vëllezërit bashkë me gratë e tyre dhe 9 nipa e mbesa. Por ishte ai që i ngushëllonte të tjerët, familjarët e gjallë, ushtarët e UÇK-s dhe bashkëfshatarët e tij. Të dashur vëllezër e motra, vetëm për një minutë mundohuni ju lutem ta zëni vendin e Bacirifat dhe më thoni, a nuk është ky pikërisht definicioni i heroit të gjallë? Lavdi luftës dhe sakrificës së familjes Jashari, lavdi epopesë UÇK-s.